Radhët e gjata për të kryer procedurat që lidhen me automjetet mund të marrin zgjidhje. Kjo pasi Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimit të Transportit Rrugor ka vendosur që për disa shërbime të reja, orare të rezervohen në sportel paraprakisht, pa që nevoja të shkoni në zyrat e drejtorisë në Kashar dhe të prisni përgjatë gjithë ditës. Tani çdo qytetar që do të kryej procedura që lidhen me mjetin e tij, mund të rezervojë online një orar dhe të shmang në këtë mënyrë pritjet e gjata. Aplikimi bëhet në faqen zyrtare të drejtorisë në internet, te kategoria Aplikim Online. Kjo mund të bëhet për 9 shërbime që kanë të bëjnë me pronësinë e mjeteve dhe targave. Më konkretisht, mund të rezervohen orare online për ndryshimin e pronësisë mbi mjetin dhe kontratat e shitblerjes së tij. Radhën e evitoni edhe në rast të humbjes, vjedhjes apo dëmtimit të targave dhe të lejes së qarkullimit. Këtë shërbim mund ta kryeni duke caktuar një orar pa vajtur në drejtori. Shërbimin tjetër që mund ta rezervoni online ka të bëjë me ndryshimin e vendbanimit tuaj. Kjo vlen edhe për ndryshimin e generaliteteve. Gjithashtu edhe për çregjistrimin e përkohshëm apo të përhershëm të mjetit, si dhe për ndryshimin e karakteristikave funksionale të makinës, mund të rezervoni një orar. Këto shërbime që mund t'i kryeni duke rezervuar paraprakisht online, DPSHTR thotë se do të lehtësojnë 45% të veprimeve në rang vendi.